Kur kanë kaluar 5 muaj nga grabitja në Rinas, bëhet e ditur se janë gjetur një pjesë e parave të grabitura. Burimet bëjnë me dije se parat e sekuestruara të disa prej të arrestuarve korespondojnë me numrin e serive që bankat e nivelit të dytë po transportonin jashtë vendit mes ditën e 9 prillit. Ato janë në prerjen 50 euro, duke bërë kështu që hetuesit të sigurojnë një provë të fortë që lidh të arrestuarit me grabitjen. Referuar të njëtave burime, mësohet se prokuroria ka kërkuar ADN-në të arrestuarve për t'i krahasuar ato me gjurmët e gjetura në furgonin e padjegur me mbishkrimin hetimit tatimor. Por, të arrestuarit kanë refuzuar dhe do t'jetë gjykata krimeve të rënda e cila do të vendos nëse do t'lejoj të bëhen analizat e ADN-s 7 të arrestuarve. Për grabitjen e ndodhur në datën 9 prill në Qeli ndodhen 7 persona, i cilësuari si Daja nga Kosova, Rajo Hajdini, Elton Pikli, Renaldo Sulaj, Oltion Veseli, Saimir Çela, Alkond Bengasi dhe Hasan Kanaci, ndërsa i vrarë nga shkëmbimi i zjarrit me policinë ditën e ngjarjes, mbeti organizatori i grabitjes Admir Murataj. Në kërkim janë dy vëllezrit Klement dhe Eldi Çala, si edhe bashkëpunëtori i tyre Talo Çela, për të cilët prokuroria ka vënë në dispozicion shpërblimin prej 10.000 eurosh, për cilin do që jep informacion që çon në gjetjen e tyre.